Shumë prej tyre nuk e kishin vizituar më parë Shqiprinë. Por tre nga lojtarët që përbënin kombëtaren e yjeve të viteve 80-90 të Gjermanisë, ky vend i kujtonte shumë gjëra. Ky është Olaf Marshall, sulmuesi që ndihmoi Gjermaninë në një fitore dramatike 4-3 në vitin 97 kundër skuadrës kuqezi. Ashtu si ishte futbollisti në Kaiserslautern, Tirana i ka kthyer pas në kohë dhe dy prej lojtarëve të tjerë më të njohur për tifozët shqiptar, Jens Novotny dhe Fredi Bobic. Pasi kaluan një natë në kryeqytetin shqiptar, futbollistët e skuadrës gjermane u nisën drejt Elbasan Arenës, ku do të gjenin në fush disa prej lojtarëve me të cilët për herë të fundit ishin përballur gati dy dekada më parë. Në stadium vërritën 2 orë përpara sfidës, ndërsa në atë kohë tifozët e interesuar ishin të pakë. Në fillim u njohën me terrenin dhe ambientet e impiantit të ri, ndërsa më pas, ashtu si në një ndeshje zyrtare, u paraqitën në konferencën për shtyp. Që nga koha kur kam qenë këtu, Shqipëria ka ndryshuar shumë. Pikërisht kjo është një nga arsyet që unë erdha këtu. Doja të shihja si kishte ndryshuar ky vend. Është e vërtetë që e kemi patur gjithmonë të vështirë me skuadrën shqiptare dhe në dy ndeshjet ku kam luajtur në Tiranë dhe Granada, kemi fituar me diferencë shumë të vogël. Në kohën që ish futbollistët gjerman dhe organizatorët i përgjigjeshin pyetjeve të gazetarëve dhe shkëmbenin batuta, tifozët kishin nisur të paraqiteshin në stadium. Ngjyrat e kombëtares shqiptare dominonin, por kishte edhe nga ata tifoz që nuk e fshinin, të cilën skuadër mbështesin kur nuk luan Shqipëria. Por gjithë shpresonin që skuadra kuqezit fitonte për herë të parë ndaj Gjermanisë, edhe pse në një ndeshje mes veteranësh. Kjo dëshirë nuk u realizua, por gjithkohë e kaluar në shkallët e stadiumit Javleti. Në fush nuk ishin yjet më të mëdhenjtë të futbollit gjerman, por padyshim zbritën shumë prej tyre që kanë shkruar historinë e kombëtares shqiptare. Ndoshta duhet jenë penduar ata që menduan se ishte thjesht një sfidë pa vlera. Për këtë duhet të dëgjojnë Astrid Afizin. Edhe pa emocione nuk ishte, ishte me të vërtetë një diçka që kthehet mas disa viteve, kështu që për mua kishte emocione me të thënë drejtën. Kisha qejf ta fitosha këtë ndeshje sigur. Edhe me rezultat minimal, po ky rezultat i 4-3 sigur po mbjek mbrapa sepse akoma kam edhe 4-3 në Hanovrit dhe kështu që megjithatë për ne ishte një diçka shumë e bukur. E kanë kuptuar këtë, edhe kur ndoshta nga televizioni pan Agustin Kolën. Sigurisht nuk është më ai dikurshmi, por kjo ndeshje e ktheu vite më pas. Nuk bën vite që kena lutë futbol, po sot më duk vete si në atë kohë. Kërri unë sot jam i lumtur se më kujtu më vitet e futbolit që lëshin vetë. Nuk e gjithë një penalti, po ma lanë e gjyta. Vitet kanë kaluar, por dhe foto Strakosha tregoj se nuk i ka umbur as pak instiktet që e këtyen atë në një nga legendat e portës kuqezi. Ishte në diçka e bukur për ne se na dha mundësie që të kujtojmë të kaluarën, u takuam me disa shokë të cilët kishin vite pa u takuar. Do ishte akoma më mirë në qoftë se do ishte pjesëmarrja akoma më e plot. Gjithsesi, akoma më mirë do ishte në qoftë se të kishin marrë një rezultat pozitiv. Nëse Strakosha është më i freskët në kujtesën e gjithë tifozve, kjo sfidë i kujtoi një brezit të tërë një tjetër emër të njohur. Me shumë kilogram më tepër, ishte i vetmi nga portierët e kësaj sfide që nuk psoj gol, ndërsa i soli në vëmendje më shumë vlonjatve se si ndaloj disa prej lojtarëve më të mëdhenj të botës në kohën e ndeshjeve të famshme mes flamurtarit dhe Barcelonës. Fantastik! Një pritë alla Legbello. Të rinj nga dëshira për të luajtur futboll, për të kujtuar kohën tonë. Sinqerisht ndjeheshim të emocionuar edhe kur luan në këtë stadium të bukur, duke e krahasuar me vitet që kemi luajtur ne. Megjithatë jam i lumtur
që kujtohen brezat. Sa për formën fizike, një nga ata që e ka ruajtur atë është Fatbar Dira, por për ish lojtarin Shkodran dhe kaq nuk mjaftoi. Mënyra se si Gjermant janë të dekuar, mendoj që edhe ne lejmë akoma për dëshru me mënyrën se si neve bim pasivitet në bas se lërjes e futbolit. Ndërsa këto i shifshe shumë më të lëvizshëm, shumë më atraktiv në fush. Fjalët e Jerës u mbështetën më pas dhe nga trajneri i skuadrës gjermane, Eckhard Krautzun, i cili zbuloi sekretin se pse lojtarët e tij dukeshin më superior se kolegët e tyre shqiptarë sa i përket formës fizike. Këta lojtarë janë vetëm 80% e atyre që luajnë gjithmonë me këtë skuadër, gjithsesi ishte një ndeshje e bukur dhe e vështirë. Mund të them vetëm se jemi mësuar të fitojmë me shumë gola. Për shembull, në ndeshjen e fundit kundër Filipineve, kemi fituar 14-0. Gjithsesi, humbja nuk i ka mërzitur tifozët. Seri negative kundër Gjermanisë shpresojnë ta thyej kombëtarja e parë, që po kalon një moment të shkëlqyer. Çuna, si jeni mërzit që fitoj Gjermania? Jemi mërzitur pak, po çfarë të bëjmë? Ishte me flamura, me bluze. Ishte miqësore. Miqësore, po prapë se prapë. Na duhet fitoria. M'duket se për ty ka dalë ndeshja barazim. Po. Këtë e miqësore ja e matyren, ato zyrtarët i marrin për vete. Për te rezultatit një gjë është e sigurt. Kjo ndeshje ishte një mundësi e shkëlqyer për Elbasanasit, por dhe për ata tifozë që erdhën nga rrethet të tjera për të kaluar një pasdite ndryshe.